Shiko, me ke qartë dhe e konstatoj se qeveria po bën çdo përpjekje për të frenu fluksin e demokratëve dhe jo vetëm. Duhet ta theksoj faktin që në të gjitha protestat e thirrura nga Partia Demokratike dhe opozita shqiptare ka qenë një pjesëmarrje e madhe jo vetëm e demokratëve shqiptarë, por gjithë qytetarëve. Përfshi këtu edhe socialistë, të cilët e kanë kuptuar që nuk mund të ketë ardhme për më tepër europiane me Edi Ramën dhe të qeverisje. Aq më tepër në një ditë shënuar për Shqipërinë, në një aktivitet të jashtëzakonshëm ndërkombëtar, ku pikërisht do të duhet të dominonte mbështetja për disa parime thelbësore të demokracisë, një prej cilave edhe e drejta për të protestuar, qeveria shqiptare në stilin e qeverive diktatoriale apo autoritariste zgjell të pengoj me polici dhe me strukturat shtetërore të drejtën e qytetarëve shqiptar për të shprehur me protestë. Nuk do t'ja arrin dhe për këtë t'jeni të binur, qytetarë shkodran masivisht do të dynden drejt Tiranës për të marrë pjesë në protestën e thirrur me datën 6 dhjetor, si e vetmja mënyrë për të tregu Shqipërisë që në të vend e drejta për të protestu nuk mund të pengohet nga askush, e kemi fitu në vitin 90 dhe nuk do të tolerojmë që të na e marrë askush.